Fondacioni Fëmijët Shqiptar, i drejtuar nga zonja Liri Berisha, ka hapur dyert për zhvillimin e një seminari treditor me temë Gruaja dhe aktiviteti social. Ky seminar, qëllimi i cilit është forcimi i rolit të grave në fushën e vullnetarizmit, zhvillohet me mbështetjen e projektit VKF i kohës në sekretariatin e përgjithshëm të VKF-ve të shtetit Kuvajtit, në bashkëpunim me Komitetin e Bashkuar Kuvajtian për Bamirësi. Ambasadori i shtetit të Kuvajtit në vendin ton, Najeb Abdul Rahman, në fjalën e tij për shëndetëse vlerësoi nismën e zonjës Liri Berisha për hapjen e perspektivave të reja të bashkëpunimit midis dy vendeve. Gruaja shqiptare tashmë është bërë një faktor aktiv në shoqërinë civile, duke demonstruar një rol përgjegjës nëpërmjet bashkëpunimit të saj pozitiv, pjesëmarrjes së saj në vendimarrje e zbatimit të programeve të punës vullnetare dhe zhvillimin e dialogut me shoqërinë civile. Një komb nuk mund të jetë i lirë pa nxitjen e pjesëmarrjes së grave, të cilat në Shqipëri përbëjnë më shumë se rreth 50% të popullsisë dhe ku më shumë se gjysma e tyre gëzon nivel të lartë arsimor. Këto potenciale duhen inkurajuar për të dhënë një kontribut real dhe me vlerë në të gjitha fushat e jetës, nëpërmjet të cilave do të bëhej e mundur përballimi sfidave të ndryshme, duke marrë parasysh se shumica e popullsisë jeton në zonat rurale. Presidentja e Fondacionit Fëmijët Shqiptar, zonja Liri Berisha, duke vlerësuar mbështetjen e vazhdueshme të shtetit të Kuvajtit ndaj Shqipërisë në këto 20 vjet, tha se një organizim i tillë përbën një kontribut të çmuar në drejtim të ndriçimit të rrugëve dhe mundësive që gratë të jenë pjesë e punës vullnetare. Si nën dhe si grua e shoh tematikën e këtij seminari me shumë interes, pasi kjo ndriçon rrugën për të shkuar drejt këtij humanizmi. Nëse do të ngrihej një panteon në nderim të vullnetareve humaniste në çdo shoqëri të botës, unë mendoj se vendin kryesor dhe vendin qendror do ta zinte nëna. Të flasësh për gruan shqiptare dhe pjesëmarrjen e saj në aktivitete sociale nuk është njësoj si të flasish për gratë e tjera, jo se këto ndryshojnë nga gratë e vendeve tjera, por kushet historike kanë krijuar probleme të tilla që ata ndryshojnë vërtet në drejtim të humanizmit dhe të punës vullnetare. Sigurisht që kur flasim për humanizmin, kur flasim për gruan shqiptare, nuk mund të lëmë pa përmendur simbolin e humanizmit dhe të dashurisë njerëzore, simbolin ton të krenarisë kombëtare Nën Terezën, e cila ka qenë një person që ka kaluar jashtë kufive mendimat e saj, jashtë çdo besimi dhe që është përgjigjur të gjithë personave me aftësi apo sëmundje të ndryshme. Nevojat për humanizëm, bujari dhe përkushtim të vetëdijshëm janë kudo dhe duke filluar që tek të afër, që tek afrimi të moshuarve, mosha e tretë, e deri tek fëmijët jetim apo fëmijët e braktisur. Sekretari përgjithshëm i VKF-ve të Kuvajtit, Muhammed El Xhelahima, tha se pjesëmarrja e gruas në punët vullnetare është e dukshme. Ai evidentoi edhe mbështetjen që u jepet grave vullnetare. Ndër projektet tona për nxitjen e punës vullnetare është dhe vendosja e çmimit Kuwait për vullnetarizëm që synon të nxjerrë në pa dhe të bëjë të njohur përpjekjet vullnetare të jashtëzakonshme. Çmim ky që akordohet për individ dhe institucione. Çmimi konfirmon mbështetjen që jep institucioni i VKF-it të gjitha formave dhe përpjekjeve për rritjen e punës zhvilluese, asaj vullnetare dhe përpjekjeve vullnetare. Në këtë seminar marrin pjesë 40 gra nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia. Qëllimi është evidentimi metodave për t'i inkurajuar gratë në mënyrë që të marrin pjesë aktive në fushën e vullnetarizmit, si dhe kapërcimin e pengesave për angazhimin e tyre në fushën e punës vullnetare.